i hedhemjësy ushtrimit 5-26. Kemi një aks horizontal, pasaj kemi një përmas 78, një përmas 22, pasaj kemi një kënd 60 grad, në regull, dhe këtu kemi një sa shke rrezja këtu. A, rreza 22. Rreza 22, rreza 20, rreza 7. Janë dhëna gjitha për masët, në regull. Fillojmë ndërtimin. Do të na duhen tre shtresa. Lejer. Shtresa e parë. Akse. Konture. Dimensione. Të shtresën është presën në lirë një së lirë dyrë që i kam aksidentalisht kryuar i them didjist. Mbaj vetëm ato që kryova. Akset me njërë të kuqe, dimensionet me blu, konturët me jeshile të evët. Okej, okay, akset me vi qendrash, loat, center tysh, okej, okay. Center 2 që jepi maksë. Konturët 0,6. Akset 0,25. Akset 0,25. Dimensionet 0,15. Në regull, mbaruam pun me shtresë. Limit low left corner, upright corner, thjesht i kontrolova, 420-27, janë në regull, grid, hapsira e rjetës 10, limits, no, nuk dua rjetë jashtë limiteve, zoom, all, enter. Jemi të fleta janë. Fillojmë ndërtimin, gjithmonë fillojmë prej akseve të gjeometrisë. Ndërtojmë një aks horizontal, e kur themi horizontal, bot na duhet të aktivizojmë ndërtimet ortogonale. Tani ndërtojmë të aksin vertikal, aks vertikal. Shohim një përmas 42, një përmas 78. Offset 42, një kopje paralele në këta anë. Offset 78, një kopje paralele në këta anë. Kemi këtu një aks të rotulluar në këndin 60 grad. Bëjmë këtë ndërtim. Vi nga kjo pik ndërprerje, do më duhet të aktivizoj intersection. Nga kjo pik ndërprerje, po ndërtoj drejtu lartë. Tani them që, dhe që sa po ndërtuam, ma rotullo me. Kundrejt saj qendre, ma rotullon në këndin 60 grad. Në këtë mënyrë do siguroj këtë dimensionin 60. Ok, i kemi të gjitha, ana duhet edhe kjo rreze 22. Rreth, me qendër këtu, me rreze 22. Presim me trim. Me kufi këta, me kufi këta, presim këta, presim këta. Oke, okay, kemi ndërtuar këtë pjesën këtu, pastaj akset mund t'i sistemojmë. Registrim. Në basi ndërtojmë akset geometrike, vazhdojmë veshim figurën. Kalojmë në shtresën konture. Në shtresën konture, fillojmë ndërtimin në këtë qendër, rreze 26, rre, fi 28. Atër ndërtojmë këtë, rreth me qendër këtu, fi 28, rreze 14. Aktivizojmë line weight, që të kuptojmë se që të kuptojmë. Rreth me qendër këtu,
Me. Pjesë e 26. Regull, ndërtojmë këtë pjesën këtu. Kjo pjesa këtu ka një rreze 7, rreth me qendër, këtu me rreze 7. Regull, mund ta kopjoj këtë. Kopi, prej këtu. Mund të bëj shumë gjëra, po ajo që më shkon në mendje është kjo, offset. Thru, një kopje paralele të kësaj, ta kaloj këtu, të kësaj, ta kaloj këtu. Pastaj ti them që kjo dhe kjo, mi kalon në shtresën konture. Tani presim me trim. Trim me kufi këtë, me kufi këtë, më pre këtë, më pre këtë. Kjo është rreze 7, kjo është rreze 20, diferenca është 13, konturët janë paralele. Atëherë, çfarë mund bëjmë? Offset 13, një kopje paralele të kësaj, një kopje paralele të kësaj, një kopje paralele të kësaj. Në rregull. Në fund, do na duhet ndërtojmë të dy raportimet, i ndërtojmë pakës më vonë. Kalojmë në këtë pjesën tjetër. Kemi këtu një rreze 7, rreze 20, prapë këto konturat janë paralel me njëri tjetër. Atëherë, ndërtojmë rreth me qendër këtu, me rreze 7. Rreth me qendër këtu, me rreze 7. Ndërtojmë një vij, prej këtu, deri këtu. Ndërtojmë një vij nga kjo pikë prerje në këtë pikë prerje. Presim me trim, trim me kufi këtë, me kufi këtë, më pre këtë pjesë dhe këtë pjesë. Thamë që ky konturi me këtë konturin janë paralel, si është distanca është 20 minus 7, 13, offset, 13, një kopje paralele të kësaj, në këta, të kësaj, në këta, të kësaj, në këta, parangelet, rakordojmë. Fillet me reze 15, rakordojmë këta dhe këta, fillet për sëri me reze 8, rakordojmë këta dhe këta, u zgjatë dheri sa dheri në pikën e takimit, pas të rakordua, fillet për sëri, sa është kjo reze a këtu, reze 5, fillet me reze 5, rakordojmë këtë dhe këtë. Ani, do të na duhet që këtë pjesën e rrethit, prej këtu dhe këtu, të ka presim. Trim, me kufi këtë, me kufi këtë, pra me kufi rakordimet, ma pre. E fundet që ngjelet për ta përfunduar këtë figurë është sistemimi akseve. Modify, length, dynamic. Në mënyrë dinamike, zgjasim dhe shkurtojmë. Pra duke ruajtur ligjësinë e akset, zgjasim dhe shkurtojmë akset për ta bërë figurën sa më të paraqitshme. Barazojmë këtë dhe këtë, shkurtojmë pak këtë, e barazojmë këtë aksin me këtë te, shkurtojmë pak këtë aksin, okay, shkurtojmë pak edhe këtë aksin, në rregull, këtë duhet ta zgjasim që ti përfshi të gjithë harqet, aksit të cilve është. Edhe këtë e zgjasim paksa deri këtu. Në këtë mënyrë, figura është e përfunduar.